Unë besoj që çështja ka ardhur në rrugën e durr. Bazum dhe vetë lobimi, Porto Romano është në një drejtim shumë të mirë, është pambaron projektimi dhe besoj fillon tenderimi i ndërtimit dhe ndërtimi do bëhet. Kështu që Porto Romano është një ekuacion i mbyllur. Gjithë problemi tash dhe kur udha nga deri në Shkodër është i financuar nga BE-ja, gjithë fokusi kombëtar është tek udha Shkodër Gjakovë. Në qoftë se njerëzit ju duket një gjë e thjeshtë, do ta kuptojnë që e kurudha shumë e rëndësishme se rrugë e kombit. Dhe edhe është një proces tenderimi që besoj kurudha shqiptare do mbyllë së shpejti. Ka mbyllur para një dy javësh fazën e dytë të tenderimit. Në vërtetë se na e përmendi dhe Gent Pliko na përmendi një gjë të tillë, kështu që besoj ju bini dakord me këtë, duhet ta keni informacionin edhe ju me siguri. Po, kam informacion që është informacion publik. E kuptoj. Pastaj që kanë të brëndshme ata nuk i di. Geri Selenica, të të bëjë një pyetje tjetër që lidhet me projektet që lidhen me Kosovën, sepse kam interes që të të mësoj nëse ka e curi nga të dy qeverit. Ju keni kontakt edhe me qeverinë e Kosovës, sikundër keni patë me qeverinë e Maqedonisë Veriut. Po, kam edhe me qeverinë e Kosovës dhe me qeverinë e Serbisë. Si gjykohet dhe si mendohet, sepse vërtet ne mund të bëjmë një kurudh që shkon deri në Prishtinë, po nuk shkoj kurudha në Nish, nuk do ketë atë rentabilitet që duhet ketë, sepse edhe Serbia nuk ka interes nëse kurudha mbetet deri në Prishtinë apo jo. Si gjykohet ky itinerar, ky treg, ky magistral? Un kam takuar dhe ministrat e qeverisë së Serbisë dhe absolutisht Serbia, Kosova, Shqipëria janë absolutisht në të linjë. Ato që dalin në media janë punë për popullin, janë ekuacione populiste. Ndërsa, realisht, qeveritë duan të ndërtojnë, edhe qeveri e Serbisë, dhe qeveri e Kosovës duan të ndërtojnë e kurudhën. Qeveri e Kosovës ka paguar paratë, në bile kam së shpejti takim me presidentin e Serbisë, Zotin Vučić, pikrisht për këtë çështje, për arsye se do bëhet një konferencë rajonale për projektet, dhe nuk besoj që ka një projekt integrus rajonal, më shumë se e kurudha nga Nishi dhe Endurës. E kuptoj. A jeni optimist, me qënë se Geri Selenica keni kohë që mereni me këto projekte dhe me qëndrën tuaj, a jeni optimist që diçka do të realizohet si pas atyre parametrave që kërkon edhe tentia po edhe jam absolutisht i sigur që do realizohet, duhet të beshikusëve, duhet jap diçka, kuptojnë. Po? Kjo është gjë strategji, nuk është çështje tenderimi normal se po bëjmë një rrugë e po shkojmë në Pukë. Kjo është aorta e ekonomisë shqiptare. Përgjithsisht shqiptarët ngelen në mentalitetin antagonist. Serbia është armike e Kosovës, se ne këtu andej këtej. Neve nuk kemi absolutisht asnjë mënyrë për të shkuar në Evropë pa kaluar në Serbi. Kjo duhet ta shtakojnë shqiptarët njëre mirë. E para. E dyta, çështja është kur mund të bëhet kjo e kurudhë. Ju them, në financimet se dëgjova para arsin dhe më pëlqeu jashtëmase komentet e parafolsit.